Ne tani sa dolëm edhe nga storage, se morëm ca roba plajji. O, ullëm i mam të lutëm. Roelina me kakat e saj. O, zoti mam. Roel zbrit po... Po do të të humbi prap, Mjalina. Jo. Edhe tani të shkem të blejmë... No, do shkem të marim ato një herë tapat për veshët. Të lem ditët e fundit. Jo, toj, nuk do marim toj. Tani. Si është janë qakërtisur të dy. Do të të humbi prapo, Alina? Se nuk bën, duhet më gjitet. Ozot. Let's go. Është një super vapë shpifur sot. Sigur të ngelim këtu. Ja ku janë këto të veshve që marun, janë prej silikoni që dhe mund të përdoren dhe i bëhet forma si çdo do me thënë. Edhe janë 7.20. Kurse këto së di... Të janë më shumë si për dush, nuk është se më pëlqenë shumë që kisha dhe në shtëpi. Këto janë, edhe këto, besoj se janë një lloj, po thoshte që janë për mbi 6 vjeç, ndërsa këtu, se unë duhet t'i përdor për Roelin, nuk thot ndonjë gjë, po ja kam bërë edhe kur kemi qenë herën e fundit, edhe ishin okej, kështu që këto do marë. Edhe i kemi dhe për kur të kthehemi, këto për hundën janë shumë mirë, po s'to marrë tani, që shtypet si me presion, janë shumë të mira. Nuk bajmë në duket se kam këtë, edhe shblokon direkt kur janë hundët kështu sikur smerë do të frymë. Kam marrë dhe bojat e flokëve, që i marrë dhe me ullje kur janë të copë, shqyqyrë. Edhe... Kam marrë dhe këto që janë për kontur. Sepse kjo e bardha më është prishur, më kam baruar, dhe kjo tjetra... Këto po e bani mëndi kam pas marrë falas unë, kur plëcoja pëjëtësor të kënjë aplikacion. Edhe tani më duke që ishin 8 ose 9 pound, po janë shumë të mira, janë kremoze. Edhe konturi, se unë nuk besoja, po... Kure kam provuar, bën shumë diferencë në make-up. Sa dëgjohem unë me këto dy që këndojnë, nuk e di, po... Do marrë dhe... kafe, do marrë një pako, sepse nuk besoj se më duhet më deri sa ti ki, se kam dhe në shpi, dhe me them, kam dhe kafe turke, se nuk është të dujim të një shpej. Të janë gjërat për alergjik, dhe me them që zakonisht s'kan gluten, s'kan qumësh, të kështë gjërash. Më pastër të me them, nuk ka ku shkon. Nja dhe kjo. O, soti ma. Ka herë një brejrës këtu brenda, e të thashtë se do më keci të rjeta e kësaj trikos. Edhe nuk e di ku është, tani, nuk e di më ku është. Është atje, e? He's not allowed. Jo, nuk lejohet, bravo, doli. He's not allowed. Grersa, he's not allowed me në bas. No, the other blue one is not allowed. Ah, okay. That one. By the way, thojnë të mi, do t'invajti gjatë, gjithë mundë zë më përqejnë. What? Yes, edhe të kujqë. What, can you spot me? Se s'të do nëzijem, scratch you. Më në fund, sa e rëdhëm në shpi, është një vapë shumë e keqe, edhe sa e rëdhëm që okej, zdo në kohëm, se bje në halë edhe i madhi sot me neve, thot vapë shi që adoni o njerës, e do bëjmë si do bëjmë. Tani për të regoj pak që mora, se kisha bërë një listë, po të e shofa kam haruar ndë një që tjetër, kamera më duket se është pak shtrembër, po besojeni ose jo, më kanë thyer tripodin që mora. Okej, nuk është në një cilësi, kush e di, po... Ok,
e di se si do me thënë. Do provoj një herë, po kam thyer një këmbë. Se di cili nga çamarokët. Anyway, ajo që ideja më së shumti ishte kjo priza, sepse tani s'kam kohë të kërkoj atje ka priza që janë adaptor për prizat nga UK. Edhe ishte 5.50 më duket, po gjithsesi mund ta leje atje që të mos kem nevojë ta marr gjithmonë. Edhe është kështu që vendos gjërat që kam me këtë prizë për prizat që janë në Shqipëri. Edhe un kam pjasterin. S'paj mend çka kam tjetër me këtë prizë. Nëse më duhet, më thën. Kështu që kjo më duhej se s'bën që ta merja. Pastaj duke par mora këtë që është si serum për fytyrën, është nga Garnier. Edhe bëri namin para pak kohësh edhe në TikTok e gjitha dej. Edhe është me niacinamide, nuk e di nëse e kam lexuar mirë, me acidin salicilik edhe AHA. Tani unë si t'ua shpjegoj, po mbaj mend për vete kur mi ka pasën ajo estetistja. Edhe është kështu ky serumi. Është për të minimizuar poret. Can I tell you what I brought here? I brought you when you had me in your belly and I drawed hearts and I drawed the sun with a heart and I drawed me in your belly and lots of hearts with different colors. Okay, I love it. I love it. Mora pastaj këtë antidjersën që më kam baruar, është spray në fakt, po e kam edhe si rullon, është shumë i mirë, është nga më të mirat që më kam provuar ndë një herë, sure, nuk e di si më të cohet, është, dhe më thë nuk të kryon as një loja carimi në lëkur, as një gjë, se më kisha një koj që kisha si tip alergjie nga këto, edhe është thjesht fantastike, super sugjeroj. Mora një dy maska, si këto, që pi... Këtë di, në base i vendosë edhe këtu, në base i marrë me vete, nuk e di së është se zëmë shumë vë. Janë me acid hyaluronik të dyja. Në fakt, mua më pëlqenë ato që janë me shegë, që janë thjesht hidratuse dhe që të freskojnë, po nuk kishte, dhe thash, okej, maska. Letrat lagura, se tani s'para i përdor shumë, edhe thash, do harroj t'i marrë, që t'i kem me vete. Do thoni ju është shpejt, se kam goxha ko për t'i bërgati gjërat, po ju thash që dua t'i bëjsa më shpejt. Kafe në pat juve, në bëj një kafe tani, se një që ullëm t'apim atje, nuk m'lan rehat. Edhe furqën, mora një furqë dëmbësh që ta marrë për në Shqipëri. Look what I added! I added the carpets where people are sitting. Do you see the X's? Yeah, what are the X's? They're where the people are in their blanket. Okay. Mora këtë, po prap tek Boots, është Bosch. Edhe, i kam thënë që do haja kulore pas i thaj ushqimin dhe thot I'm hungry. Dhe sa ti vendosë unë ushqimin dhe thot më ke vënë shumë, nuk dua tani. Përprerje publicitare. Tani po shof që kam dzirë mishin e kriru. E kisha arruar fare. Nejse. Mora, këte që është Bosch, sepse kam atë kremin e djeli që unë përdor, është në sasi shumë të madhe, se sa 100 ml që lejohet të kesh me vete. E thash dhe vendos këtu, pas taj po mbaroj, mund të marrë dhe atje, nuk është problem. Po që është shumë i mira i edhe të pak të në për plajë e dua që të përdorë, po edhe që të ditë është i mirë. Kështu që të një dhe kjo, këto ju atregova që janë për konture, s'po e hapse, edhe këto për veshët ju atregova po ashtu, edhe bojen, dy bojëra të flokëtë, i ka unë të sistemoj një super rëmuj që ka në shpinë time, për ata që thonë që ju tregoni thëmë gjërat e bukra. Realisht nuk kam kohë që të vendos telefonin në çdo punë që bëj, po tani lavamani këtu është plot. Kam lavatriqen për të vënë, jo vetëm një, disa. Kam valigje në për vënd, shtëpia për të pastruar, rëjli dhe Alina që dhe bëjnë banjo,
edhe një milion gjëra të tjera, por unë tani do bëj kafe një herë, se nuk dua ta shtyj për më vonë, se është ora 5 e ca. Kështu që do bëj kafe e do vendos lavatriçen që të mbaroj të nxjerr jashtë. Tani bëra këto që ti bëj për, se ju thash që kisha nxjerr mishin e ngrirë, por kisha harruar, e kam coptuar vetë kështu edhe kam shumë qef kur shkrihet tamam. Mishin e ngrirë thash, mishin e ngrirë, por që ishte në ngrirje. Edhe e kisha harruar, ju bëra makarona ndrek. Harrova që doja të bëja makarona me mish të ngrirë, kështu që do ta bëj si tip supe, edhe kam vënë qep, s'kisha dhe qep bardh, kisha vetëm qepën e kuqe. kungull, specë të verdhë edhe karrot. Një supë të thjesht edhe yummy. Që më shumë mundësi do e hafe të mund. sa kam arritur tani në park edhe kam qeshur shumë rrugës. Paula Zaharia, faleminderit të dashur Paula që më zbukurove ditë sot me atë komentin që ke bërë. Si që shikon jam në park, që të lozin fëmijët edhe të kalojnë kohë cilësore në natyrë edhe të mos zihen se shkojnë keq me njëri tjetrin edhe të zihen. Di që realisht di që kam qeshur me të madhe edhe po më shikoni njerëzit. Po dulem të flasë pastaj seriozisht. Roeli, ja ku është mami, po ngjitet aty lartë. Aty ku në gjitë kur erdhëm në fillim, të ato hekurat e kuqë. Nga që shkën keqë, po e kërkon Roelin Alina. Atëherë, ja ku jemi nga dita tjetër, sepse dje nuk mund të filmoja më kur erdhëm nga parku, sepse kishim punë edhe shumë gjëra për të bërë, kështu që e thasht i ktheja pak përgjigje Paulës. Unë ndonjëherë edhe nuk merrem, jo ndonjëherë, por shumicën e herëve nuk merrem me paragjykime, le të themi, sepse ndonjëherë më duket e kot. Po pastaj thash, okay, mund të jenë edhe njerëz të tjerë që mendojnë ashtu, ose mundet që ti ndryshoj ndoshta pak mendjen ose në këndvështrimin tim, jo sepse është puna ime të ndryshoj mendjen. Gjithsesi, është shumë okay të jesh kundra me mënyrën se si dikush tjetër jeton, si mendon, si vepron, edhe çdo lloj gjëje tjetër, është totalisht okay. Por të paragjykosh nuk është okay në mendimin tim. Kështu që tash do t'ja kthej një përgjigje të sinqertë, pa ironira edhe pa gjëra. Po dua ta nis me, sepse është përmendur Claudia, edhe un Claudia e kam shumë për zemër, e adhuroj si femër, si nën, si grua, si vajzë, është thjesht fantastike. Realisht kam super konsiderat për të edhe adhuroj, është shumë solare në çdo gjë, jo vetëm si njeri. Mënyra si përcjell gjërat, si vjen tek ne, vibe-i që ajo ka, fuqia, energjia, çdo lloj gjëje. Kështu që e lëm këtë pjesën sepse edhe nuk e them për video, sepse ata që më ndjekin prej shumë kohësh e kanë kuptuar që unë nuk bëj furça e gjëra, ato që i them nga zemra ose nuk flas fare. Kështu që Claudia, të kam gjan, edhe je shumë e mirë. Bashkë me tre yjet e tu të vegjël. Tani vajza që ka shkruar, sepse thot brezi 89-ës, presupozoj që ke për veten tënde, kështu që sepse mendova që ishe më e vogël edhe nuk e di, je më e madhe se unë, je pak fare më e madhe se unë, edhe mbase nuk ke fëmijë, nuk e di, nuk e përmend aty, është okay. Ajo që unë dua të të them, që të ta jap si këshill, që ta kesh në... Po, kur ti them unë Alinës, pastaj. Okej. Okay. Një këshill që ta kesh në të gjithë jetën tënde, në përditshmëri. E di që thuan se këshillat janë pa lekë dhe nuk i jep njeri, po unë e kam bërë gjithë jetën time, në çdo lloj drejtimi, më aq sa di unë, mbase di shumë pak, mbase di fare, më aq sa unë kam parë dhe di, gjithmonë kam dhënë këshilla.
Do të them që sepse të lodh veten tënde duke e krahasuar me të tjerë. Duke filluar nga vetja jote. Pastaj nesër pas nesër mund të kesh fëmijë. Edhe po thoja, nuk po ziheshin Paula, pa merak thjesht më kërkuan diçka edhe shkova ti ndihmoj. Thjesht mos e krahasove veten tënde kurrë me asnjëri në botë. Para sepse ti je ti, ke një emër, ke një personalitet, ke një karakter, ke një horoskop, ke një ADN ndryshe. Je unike për çdo gjë që je. Mirë keq, je ajo që je dhe je unike. Dhe nëse ti e krahason veten me dikë tjetër që jeton në Las Vegas ose dikë tjetër që jeton në Kanada, kot po them, në Kinë, në Australi, edhe që është totalisht ndryshe nga ti, jo vetëm nga gjitha që përmenda, po edhe nga kushtet e jetës ose çdo lloj gjë tjetër, nuk do të të bëj mirë, sepse do jesh duke overthinking, do jesh duke mbimenduar gjithë kohën, edhe të mundosh të rregullosh diçka që mbase nuk ke nevojë ta rregullosh, nëse më kupton çfarë dua të them. Kështu që nuk duhet kur ta krahasosh veten me asnjëri në botë. Por jo vetëm veten, se ta thash nis nga vetja, nesër pas nesër mund të kesh fëmijë ose mund të kesh dy njerëz. Për mendimin tim është gjëja më e mirë të pranosh veten dhe çdo tjetër ashtu siç është, sepse dua të dal tani tek fëmijët. Tek fëmijët e mi po flas, Eli dhe Alina, janë të dy totalisht ndryshe në një milion gjëra. Kështu që unë nuk mund t'i krahasoj njëri me tjetrin, as nuk mund, unë mund t'i them që një rast hëngri këtë gjë një tjetër, por nuk është krahasim. T'i krahasoj them si karaktere, dikush ka prirje gjimnastikën, dikush tjetër ka prirje të ndërtoj Lego. Nuk do t'i krahasoj kur, sepse njëri mund t'ket prirje të lexoj, njëri mund t'ket prirje në matematikë, një tjetër është më i fort fizikisht, dikush tjetër është më i fort emocionalisht, psikologjikisht, kështu që edhe miliarda gjëra të tjera. Pra, unë kam dy fëmijë dhe të dy janë totalisht ndryshe me njëri tjetrin. Kështu që kjo e para. E dyta, kur ka lindur Alina, kanë qenë 2 under 2, do me thënë, dy fëmijë në 2 vjeqë. Dhe është vërtetuar që 2 në 2 i hedhin poshtë gjitha teoritë e mundshme për fëmijët. Tjetra, nuk e di sa ko kej që më ndjek, po edhe sikur të më ndjek është nga fillimi. Po mami, edhe 4 minuta, po do të të them unë. Ti lozë dhe mos e ngacmo të lutem. Okej. Edhe të thash, nuk e di sa ko kej që më ndjek. Nëse unë tani së fund mi kam dzirë nga 2 video në javë, nga 20 minuta po themi, në 20 minuta ti Roelin dhe Alinën nuk i ke parë më shumë se 5 minuta. Pra është një javë tërë dhe ti shikon 5 minuta. Dhe ato 5 minuta janë ato që unë dua të nxjerr këtu. Edhe nuk është jeta ajo që ti shikon këtu. Nuk mundesh të gjykosh dhe të përkufizosh një sjellje ose një njeri nga 5 minuta që ti shikon për një javë. Dhe ti shikon të thash atë që unë nxjerr këtu. Ti nuk shikon çfarë ne bëjmë. Nuk shikon reagimet tona gjithë ditën, nuk shikon miliarda gjëra. Tjetra, për mua është gjëja më normale në botë që një motër dhe një vllah të zihen, të griden, sidomos kur janë, e thash, kaq afër me moshë. Nuk e përkufizon grindja dashurinë që ata kanë për njëri tjetrin. Edhe, sa për atë që thua tur për brezin e rinj, më vjen keq turp ti që komenton kështu. Unë nuk e ndjej fare për turp që sepse
ti e përkufizove vetë fëmijët shkojnë keq, jo fëmijët nuk shkojnë keq, fëmijët e duan shumë njëri tjetrin, po pa tjetër që ka momente që mund të grinden, mund të zien, mund të qajnë, mund të jenë pa gjumë, mund të mos kenë grënë mirë, mund të kenë pasur temperaturë, janë miliarda gjëra që mund të ndodhin që ti e quan që fëmijët shkojnë keq, kështu që nuk kam fare turp edhe nuk ndjen fare keq për prindërimin tim. Është zgjedhja ime, ajo që të tregoj këtu edhe ajo që unë zgjedh të bëj me fëmijët e mi. Edhe tjetra që është gabimi më i madh që mund të ekzistojë në prindërim, ajo gjë që kanë bërë prindrit tan, brezi i prindërve tan, edhe më përpara, mbase vazhdojnë ta bëjnë akoma edhe sot të kësaj dite. Për mua është gabim trashanik që, okej, sepse në base mendonë se kalon një milion gjëra të komenti, thua blini një lodër se si kishin mundësi. Unë mund të kem mundësi, po unë kjo blej lodra çdo ditë fëmijëve. Edhe, sepse lodër për një fëmijë është një shkop që ata mund të gjejnë në park, është një grumbull me guralec, me gur, që ata mund të ndërtojnë diçka. Është një buqet me lule, që mund t'ja dhurojnë dikujt ose mund të bëjnë një kuror. Pra nuk është lodra dhe mundësia ekonomike. Sa për një lodër që e ndanin, bravo ju qoftë ata që e ndanin me dëshirë. Unë personalisht mbaj mend që edhe rrobat, edhe lodrat që kisha, ju a jepnin kushërinjve, jo pa pyetur fare, po edhe nëse unë, sepse unë kam qenë tip që kërkoja, se mund të ketë fëmijë që edhe nuk kërkonin asgjë, unë e kërkoja gjën time, po edhe kur e kërkoja më thonin që janë kushërinj, kanë ardhur në shtëpi për vizitë dhe duhet t'ja japim, pa fjalë. Do me thënë, ajo nuk ishte gjëja ime, përderi sa ti vendosë për të, kur kujt t'ja japësh, kur t'ja japësh, ajo nuk është gjëja ime, dhe këtu më hedhë poshtë mua si njeri, pra unë kam të drejtë të vendos, as edhe për një filxhan që është i imi. Kjo është gabim shumë i madh me fëmijët, edhe unë jam shumë e lumtur që unë këtë gjë nuk e bëj me fëmijët e mi, sepse nëse është një lodër e ti, nëse është një veshje e ti, nuk po them për gjëra madhore për të cilat unë si prind vendos, por edhe fëmija është individ. Është individ me të drejta të plota, po mam, edhe dy, ka të drejta të plota të vendosi për çka është e tija, çka ai fëmijë zotëron, dhe ajo gjë e bën të ndihet si dikush me vlerë në këtë shtëpi që presupozohet të jetë shtëpi e tij, edhe familje e tij. Kështu që do të sugjeroja ta ndryshosh këtë mentalitet, sepse është shumë gabim, dhe nuk e bën kjo gjë të shkojë një fëmijë mirë ose keq. E kam parë sepse më kanë paraqyer dhe herë të tjera pse për shembull fëmia im nuk ndan lotrat me të tjerët ose diçka. Dhe kur kam ardhur këtu në fillim, kur ka ardhur mësuesja e Roelit në shtëpi për vizitë që të njihet më përpara me fëmijën e të tjerë të tjerë, i kam thënë këtë gjë, edhe më tha tekstualisht: "Ky nuk është një problem. Ajo është diçka e ti dhe ai ka të drejtë të vendosi, sepse është lodra e ti, nëse do të ndaj me dikë, ose nëse nuk do të ndaj me dikë. Dërsa në kopësht dhe në ambjentet e tjera, që janë lodra të përbashkëta, ti mëson të zësh radhën për të lozur me një lodër. Kështu që gabim është kur prindrit tanë, që nuk kishin informacion, dhe unë nuk ju vefaj, sepse nuk kishin informacion, që të bësh një fëmijë, do me thënë, të ndjetë sikur nuk ekziston, sikur nuk ka të drejtë as të flasi, as të kërkoj atë që është e vetja të vendosi për këto gjëra që janë kaq të vogla, por që ndikojnë shumë në karakterin e ti. Kështu që do të të sugjeroja, nuk e di nëse ke fëmijë ta thash, ose kur të bëhesh me fëmijë, ka plot faqe në Instagram, ose pse jo të pyesësh edhe ti Klaudian, sepse edhe Klaudia ka mbaruar për edukatore mos gaboj, dhe është marrë vazhdimisht me fëmijë, edhe besoj që do të ta sugjeroj edhe Klaudia këtë gjë, që është gabim të ndash, ti bësh fëmijët mesor, të ndaj një lodër, ose
ti detyrosh në një farë mënyrë dhe pastaj të duket si një gjë normale që ata e kanë bërë, kur ti në fakt i ke detyruar, sepse janë motër e vlla ose kushërinj ose shoqe e shok. Kështu që ky është mendimi im për atë që ti ke thënë. Nuk e di nëse harrova të them dhe një gjë tjetër, sepse kam kaq shumë për të folur për këtë gjë. Fatmirësisht kam marrë shumë informacione dhe vazhdoj të marr edhe përballe me eksperienca të ndryshme çdo ditë, dhe personat nga të cilët marr informacion janë shumë të zgjedhur, dhe një nga ato është Esi, me faqen prindërimi.al, edhe ta sugjeroj ta ndjekësh në Instagram. E kam ndjekur që në fillimet e mia dhe jam shumë e lumtur sepse po mam edhe është gjithashtu mamsi në London për fëmijët, mbas edhe pak më të rritur edhe për shkollën e gjërat e tjera. Por Esi është njëshi për këtë gjëra, kështu që është e profesioniste. Edhe kështu, jam munduar dhe unë me atë timen të edukohem në një farë mënyre për këtë gjëra, por gjithsesi, të thash nuk të vëfaj, sepse ti nuk më njef, as mua, as fëmijët e mi, ti shikon aq sa shikon këtu, por perceptimi që ti ke, që shkojnë keq, sepse zien për lodra, ose kështu është, më falë, por është i gabuar. Nuk ka lidhje fare, do me thënë, me ndjesit që ato kanë për njëri tjetri, edhe për shumë gjërat të tjera. Tani, ignoroni gjithë rrëmujën që është mbrapa meje, sepse ka ditë që thjesht palosim, sistemojmë gjëra që ti marrim me vete, me pushime, edhe është thjesht një rrëmuj, një super rrëmuj. Mbase del në një që thotë, o po filanja e mban të pastër shpinë gjithmonë. Për te shakas, se ne e bukura është se jo vetëm unë, po edhe kolegët e mia vazhdojmë t'ua themi gjithmonë që mos shikoni njerëz, sepse ju shikoni këtu atë që nxjerrim ne, nuk nxjerrim 100% këtu. Tregojmë atë që mendojmë se është e përshtatshme, që nuk është perfekte, okay, po mund të ketë miliarda gjëra të tjera fantastike që ne nuk është se dorim t'i filmojmë gjithkohon, kuptoni? Kështu që prandaj është rëmuja, thjesht jemi duke sistemuar dal nga dal, më pëlqen që ti bëj gjërat në advance, që të mos i le çdo gjë për momentin e fundit, edhe duhet që të rregulloj dhe thonjë të mi se më janë rritur. Do t'i bëj prap të kuq, me që bëra dhe të këmbës të kuq, kështu që deri kur të jenë dasmat nga fundi i gushtit, nuk besoj që do t'i lëviz më. Kam lyer dhe flokët mbrëm, duken kështu të kuqe, të rënja. Edhe se është vranë të sot ka rënë shi. Kështu që dhe flokët nuk do t'i lëviz më derisa para pak kohë për para dasmës. Nuk e di se si do jenë plazh flokët, do ju iki ngjyra nuk i ikën, por lëshon shumë. Anyway, sot ishim te një park me kushërinj, janë kënaqur ai shumë fëmijët. Edhe se pavarësisht gjërave të tjera, këta do e kenë aktivitetin e tyre çdo ditë. Mund të shikojnë pak më tepër iPad kur unë nuk ndihem mirë ose jam si pa terezi ose shumë e lodhur, që mundohem t'ia justifikoj vetes, po prap nuk i le shumë. Edhe se tani çdo mundësi, çdo njeri ka mundësitë e veta se si ta shfrytëzoj kohën me fëmijët, edhe është vendimi vet. Unë kam vendosur që nuk do ketë ditë që të rinë brënda në shtëpi, sepse kontakti me natyrën, me lojrat, me njerëzit, me zhurmat e natyrës, me ajrin e pastër, vetëm njëri bën fëmijës letëzie njëri me tjetrin, nuk ka problem, por atyri ju bën shumë mirë, kështu. Base kam haruar ndë një gjë, se tru mami, do me thënë, e din mama të harojnë gjërë, por shpresoj ti kem thënë ato që kisha në mendje. Tara, shikoni që ka marrë. Kush më ndjek mua që në vitet e para të YouTube-it e din që Mak ka qënë
brendimi preferuar i make-upit dhe kam përdorur shumë. Po thuaj si gjithmonë kur isha në Greqi, tani kisha shumë kohë pa e përdorur, edhe erdhi koha që të marr disa gjëra. Nuk filmova dot atje se Roeli me Alinën po bënin si manki në për dyqan, por po ju a tregoj tani. Mora make-upin të lëngshëm, foundation dhe me thënë, full coverage, me mbulim të plot, se këshu i thash tani, mat, sepse fëtyra ime është e ndryshme, sidomos në verë dhe kështu ashtu, shade-in, mas gjodhi ajo gold, sa i thash ma merë, dhe me thënë ma je pak më të erët, se sa e kam fëtyrën tani, se edhe mund të nxjemi pakës fare më vonë, kështu që ky është. Unë kam shumë kohë pa marr, edhe nuk e mbaj mend, duket se e ka patur veç atë e ka patur veç këtë pjesën që shtypet. Se harova si quhet. Shko merr mam shishën atje poshtë ose te dhoma. Edhe kështu. Duhet ta hap të shikoj si hapet kjo, se nuk e di. Dhe hap të shikoj pastaj. Mora primer, që vendoset për para make-upit, që unë zakonisht nuk e përdor, nuk është mirë, të mos e përdor, është edhe mbron lëkurën e poret nga depërtimi make-upit, po edhe make-upit që ndronë më mirë, edhe unë i thash asaj që në përgjithësi dirësi shumë, edhe më sugjeroj këtë, që thotë, do të thënë parandalon yndyrën me pak fjalë, edhe zgjat shumë. 12 orë thotë shine control. Edhe këtë më sugjeroi ajo, shpresoj që të jetë mirë. Nuk është se do e përdor. E mira është të përdoret gjithmonë, por më duket kam edhe një tjetër. Nuk e di të çfarë brendi më të thjesht, por që të mbaj make-upi më mirë. Edhe tjetra që shumë e rëndësishme është fixing spray, se thash që unë djersi shumë, kështu që mos lëvizi make-upi, duhet një fixing spray shumë i mirë, edhe ajo më sugjeroj këtë, long lasting setting spray, edhe po më tha që e mirë është përdoret edhe primeri, sepse pavarësisht se gjithë mendojnë se ky bën punë më të mirë, në fakt gjithë bazën e ka primeri që vendoset para make-upit. Kështu që nuk është vetëm fixing spray që përdor në fund. Nuk e di tani sa do funksionoj. Kur ti provoj, do t'ju a tregoj, por jam shumë e lumtur se kam shumë kohë që nuk i shikoj këto të mak. Edhe u kënaqa shumë që i bëra dhurat vetes. Ishin edhe të gjitha produktet e mak, ishin në 20% ullje, kështu që ja super vlenë, se vetëm ky pa ullje është 35 më duket. Kështu që mund t'i kontrolloni çmimet në për website, se tani nuk i mbaj mend fiks. Edhe, yes!